Kryetari i LDK-s Isa Mustafa mblodhi sot kryetarët e degëve të kësaj partie për t'i informuar rreth bisedimeve me vetvendosjen për arritjen e marrëveshjes së mundshme të koalicionit qeverisës. Pas mbledhjes e cila zgjati rreth 2 orë, Isa Mustafa tha se procesi i bisedimeve me vetvendosjen po vazhdon në tentim për të gjetur zgjidhje. Dhe ato zgjidhje pastaj është vështirë gjinden qofse ato i ngurcojmë para opinionit, kjo ka qenë edhe arsyeja themelore që ne mos dalim të japim deklarata, që mos ta shpërfaqim, themi një situatë që e kemi brenda, sepse gjithmonë bisedimet kanë edhe mos pajtime, kanë edhe pajtime, dhe se ne si partner të ardhshëm, domosdoshmërisht duhet të jemi në qofë se kemi besim njëra palë tjetërën, në qofë se ky besim mungon, atëherë, jo vetëm që do të kemi problem në lidhën e marrëveshjes koalicionit, por këto probleme do të shpërfaqen edhe më vonë me qeverisjen e vendit. Mustafa e sheh parimore kërkesën e LDK-s që të i takoj posti i presidentit. Si pas ti, asnjëra parti nuk duhet të dalë e superfuqishme. Edhe çështja e presidentit, mendojmë që është çështje parimore, themi çështje e një ekvivalence e cila duhet të krijohet mes dy partnerve, dhe po ashtu është çështje e mirëbesimit ndërmjet nesh në mënyrë që edhe ndarja e pozitave të bëhet e tillë, që asni palt mos dele super e fuqishme nga ky koalicion për të kemi pjesëmarje tonë në ndarjet e përgjegjësive, ka shi votës cilën e kemi marrë para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kjo është kërkesa jone vetme, në asni kërkesë personale, as formulë personale nuk ka në këto biseda cilat janë zhvilluar deri më tani, por janë çështje që ne dëshirojmë që edhe interesin e subjekteve tona që përfaqësojnë bisedime, edhe atë të qytetarëve që presin para nesh, ta barazojmë edhe të kemi përgjegjësi të barabartë, themi, edhe politike, por edhe para qytetarëve tonë. Kryetari i vetvendosjes Albin Kurti ka kërkuar nga LDK-ja që ta bëjë të ditur emrin e kandidatit të kësaj partie për president. Por, kryetari i LDK-s Isa Mustafa thot se emrin do t'a bëj publik, kur të vije koha për zgjedhjet e presidentit në vitin 2021. Dhe kur i vjen koha, organet e LDK-s do t'a bëjnë publik edhe propozimin e tyre për emrin. Do të thotë, nuk është problem këtu, emri është problem vetëm që të kemi vullnet, të kemi besim, qofse ne kemi besim si LDK, që ta votojmë zotin Kurti për kryeministër dhe t'ja japim një përgjegjësi kaq të madhe, atëherë presim që një besim të tillë duhet ta kenë edhe partneri jonë ndaj LDK-s. Mos dyshojmë, sepse nëse dyshojmë njëri tjetrin, atëherë punët nuk shkojnë mirë. Nëse e eliminojmë komponentën e dyshimeve dhe jemi për atë që të bëjmë ndryshime cilat i meriton ky vend, unë mendoj se zgjidhjen do ta gjejmë, prandaj do të vazhdojmë që të gjejmë zgjidhjet. Ndryshe as në vetvendosje, por as në LDK, nuk kanë bërë të ditur se kur pritet e mba takimi i radhës midis Albin Kurtit dhe Isa Mustafës. Por a mund të pengoj konstituimin e kuvendit me 26 dhjetor nëse nuk arrijet marveshja e koalicionit vetvendosje LDK? Politologu Ramush Tahiri thot se vendi mund të futet në kriz institucionale. Seansa duhet konstituohet dhe të zgjidhet kryesia dhe kryetari. Nëse nuk mund zgjidhet kryetari, atëherë vazhdon seanca edhe është krizë institucionale. Tash, nëse lidhja demokratike insiston që kryetari tjetë nga radhët e saj, pa bo marveshja, kjo është e pamunshme, sepse partijës parë i takon kryetari dhe një nën kryetari. Partijës dytë i takon vetëm një nën kryetari. Si pas e zyrtarve të vetvendosjes dhe të LDK-s, takimi i liderve nuk pritet të mbahet pa u harmonizuar agenda.